Mirëse vini në Task Force, të nderuar teleshikues. Faleminderit që jeni edhe sot me ne në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Kemi zgjedhur që sot flasim për një çështje e cila është prekur jo pak edhe sot në kuvendin e Shqipërisë nga një pjesë e mirë e deputetëve të opozitës, por natyrisht ka të bëjë me përditshmërinë e çdo shqiptari. Vështirë se mund të ketë temë tjetër e cila ndikon në mënyrë të njëkohshme të gjithë ata që janë të varfër e të pasur, klasën e mesme, njerëz që kanë kursyer e të tjerë që janë në kufirin e varfërisë. Bëhet fjalë për rritjen galopante të nivelit të çmimeve dhe frikën e madhe se pasaj rritje do të fillojë një krizë e fuqishme, e cila edhe ato kompani, edhe ato pjesë të ekonomisë, e cila ka përfituar deri në këtë moment, mundet të ndikojë në bllokimin e prodhimit dhe më pas edhe në uljen e vijueshme të konsumit për shkak të varfërimit të shoqërisë, e kjo do të sillte një ekonomi e cila edhe kështu në momentin që jemi duke folur, është në një situatë jashtëzakonisht vështirë. Parashikimet janë të zymta. Ne do të flasim sot thjesht për ta bërë të kuptueshme për të gjithë publikun, pa e lodhur me ngarkesa nocionesh dhe forma nga më të ndryshmet, për të arritur në konkluzionin se gjitha kjo që po ndodh, pavarësisht faktorëve të jashtëm që përmendëm në mënyrë të rregullt, si lufta në Ukrainë, mes Ukrainës dhe Rusisë, apo faktorë të tjerë, përsëri mund të ishte e shmangshme dhe goxha më e zbutur për të siguruar ekonominë shqiptare. Fillimisht prezantoj të ftuarit e mi Pano Soko, nga ardhur nga këndi i tij kësaj radhe. Pano, po, dera ngjitur ekspert ekonomie, drejtuesi i këndi Pano Sokos, çdo të mërkur në mbrëmje, Vjoldi Dana, ekspert ekonomie, kontributori Task Forces. Dhe Brisita Sheaj është me mua në këtë lidhje, ekspert e ekonomie po të prezentoj në këtë rast, dhe Brisit të ftoj të jesh e kujdesshme me ato që thua në këtë program, se 10 milion do duhet t'i paguash, apo do presin drejtsin dhe në fund fakt qëfar do të thot, po kujdes qëfar thua, mos mu komprometo dhe mua se nuk të paguaj asë një përqin. Sigurohi që po të ke drejtsi, unë do të paguaj asë një cent, por të siguroj ty ata që na shojnë dhe atë që bëri pa din, që janë në gjendje të faktoj çdo fjalë që i kam thënë. Ai individ ka qenë në dieni të gjithë pazareve, pisliqeve, çdo lloj gjë që bënin mes njëri tjetrit kompanitë e naftës, sepse është bërë një aksion më së imam për naftën dhe ai aksion është prezantuar te kryeministri, miratuar nga kryeministri dhe raportohej në kryeministri. Në qoftë se pastaj gjatë gjykimit do dali që kryeministri nuk merrte informacionet e duhura më pas nga stafi i tij, kjo do ishte paaftësia e tij radhës, siç doli që ishte i paaftë menaxhonte një grup të madh hajdutësh në çështjen e inceneratorëve. Pra, Bris ka vendosur të shkosh deri në fund kësaj çështje. Po, do ta marrësh pra, do le të themi, kjo çështje mund të shërbejë edhe si një pasqyrë për të kuptuar realisht si funksionon, se ne me deklaratat, kundrathënjet, me akuzat pa fakte tashmë jemi të ngopur. Kështu që ndoshta është ky rasti për të parë realisht si funksionon që nga dhënia e urdhrit, që nga dhënia informacionit, që nga dijenia që kanë ata që janë atje lart në raport me zhvillimet. Sot që flasim nuk kam asnjë akt nga gjukata, sot që flasim. Ka marrë vesh që është bërë një padi në datën 30 mars, është hedhur shorti, e mora vesh do nga media posti ju, është përcaktuar një zonë gjyqtare dhe e mora vesh nga media posti ju, aktualisht që flasim, në shpinë time nuk ka ardhur asnjë akt, dhe jam shumë kurioze të shoh për çfarë pas kam shpifur unë e Diramën, por për ai sa e njohim njëra tjetërën në pjesën mediatike flas, besoj ti e di dhe në shumë emisione që kemi bërë bashkë, unë nuk flas kurrë për diçka që nuk mund ta faktoj. Pra gjithmonë po flasim, meqense edhe më shkruajnë sonile ta kuptojmë të gjithë për çfarë bëhet fjalë. Pra bëhet fjalë për padinë që ka ngritur kryeministri Edi Rama ndaj ish-drejtoreshës së përgjithshme të tatimeve dhe nënkryetares LSI-s për Tiranën, zonjës Brisita Sheaj, për një postim të saj në Instagram, në të cilin ti Bris, mund ta përsërisim edhe një herë për të qenë qartë, ke mutuar se për një pjesë të aferave që sot përfliten, duhet këtë pasur informacion. Jo, ka qenë shumë e thjeshtë. Bëj fjalë për ngritjen e bordit të naftës. Dhe në atë bord sigurisht merrin pjesë po kompanitë e naftës. Pra bëj fjalë për bordin e tanishëm, për bordin e vendosjes çmimeve. Po. E politika ime aso po ishte kryeministri nuk mund të ulej me ata njerëz, për të cilët ka djeni që janë pa ditur në prokurori nga administratat atimore. Mua më duhet ta falenderoj për disa të nëherë Edi Ramën, që dhe më dha mundësi një herë mirë, të gjithë të ogojt e liga që pyesin që kemi bërë në kryet dëtyrës, e që kemi ndetur, e që kemi bërë, e që kemi qëmtuar, tani me shkresa zyrtare, të cilat sigurisht do vinë nga prokurorit e të rrethe dhe prokuroria Tiranës, krimet e rënda aso kohet gjitha,
Do faktojnë ata, sa kallëzime janë bërë për sektorin e naftës, sepse në atë kohë sigurisht u kallëzuan shumë nga këta të mëdhenj që janë sot, që janë bërë dhe të mëdhenj, shumë kompani të tjera që u krijuan, në atë kohë kishte dy padi penale për Ezartaçin, të cilat u mbyllën nga gjykatat më pas, kishte padi për të gjitha kompanit, kishte padi për zinxhir, kishte padi dhe për pastrim parash që bënin kompanit caktuara nafte. Dhe këto janë pyllur më pas në djenin time, sepse unë normalisht në 2016 u largova, di çka më kam çuar dhe nuk di fort mirë vazhdimin, por janë mbyllur, sepse këto kompani vazhdojnë të operojnë dhe nuk kanë asnjë pasojë. Dhe nuk pash në njerë kryeministrin, dhe kjo është një arkus tjetër që i bëra, nuk pash në njerë kryeministrin që të dikte dhe të fliste sikur për një prokuror të vetëm. Ndërkohë sot pam që SPAK-u, me çfarë kemi parë mediatikisht, i gjeti 18 milionë euro Ezartaçit. Aso kohë vendimi i gjykatës ishte që nuk ka bërë evazion këtu, po thjesht nuk mund të paguante taksat. Ndërkohë, me qënë se erdhëm të kjo pik edhe ishe duke folur edhe për bordin e vendosjes së çmimeve, që është tem kryesore, le temi, unë sot kam të gjuar edhe në parlament, të fliste ish zëvëndës kryeministrin, zotin Erjon Braçe, i cili ka bërë një deklarat fort, le temi që po kthehet në një zo pozitar për disa zhvillime dhe vendimet marra nga qeveria shqiptare në këto kohë. E ndjekim. Për më shumë se 2 muajsh, nën presionin maramëndës të rritjes çmimeve, ne jemi në regjimin e çmimeve të rregulluar prej dy bordeve teknike për çmimet. Dua ta theksoj, të ngritura me ligj, jo pa ligj. Soko jemi në regjimin e bordeve, thot Braçe, dhe mund të konsiderohet edhe kjo, pavarësisht se ngjan si pasojë e luftës nisur në Ukrainë, Rusia e cila ka ndikuar, po themi, tregjet ndërkombëtare, por që po kthehet në një pasojë të jashtëzakonshme për konsumatorin e thjeshtë. Shikon, kur ngritën njerëzit, apo njerëzit që shqetësohen, shqetësohen për sasinë e madhe të çmimit. Pra, u rrit çmimi shumë, i thonë. Tani çfarë bën kryeministri, që diskutuam që atëherë, na thot neve që unë do ngre këtë bordin që të sigurojmë që ky çmimi është i pastër. Dhe ne i themi, zotri, nuk kanë kohë njëri për pastërtinë apo pislikun e çmimit. Çmimi është i lartë. Çfarë do bësh në gjë me ta ulësh? Jo, thot ky për të ulës bëj gjë, un thot, por sa për ta hedhur, po, sa për t'u hedhur hyjve, thot. Po ngre këtë bordin i cili çfarë bëri? Në fund fare e la gjën siç ishte, sepse gjëja vazhdon siç është. Domethënë është në një gjendje të është në një gjendje të stabilizuar të kaosit. Kaos i stabilizuar. E reflekton vall atë që ndodh në tregun ndërkombëtar dhe edhe në emër transparencës, është çmim real? Po, po, janë çmimet ashtu siç erdhën. Tani, shiko çfarë ndodh në të tilla situata. Kur rriten shumë çmimet, mua nuk më prishet shumë puna nëse ky çmim është i pastër apo i pistë. Patjetër. Mua më prishet puna që ky çmim është i lartë. Dhe kur i them qeverisë, nuk i them, shiko, dilti aty dhe më jep certifikatën e pastërtisë së çmimit. Unë i them, më ul pak çmimin. Kjo është kërkesa. Qeveria këtë bën. Të tjerat ka ekspert, ka njerëz, ka hulumtues tregu, ka të gjitha ata na japin, neve kemi revista ekonomike, kemi publikime, autoritet konkurrencë, mbikëqyrje tregu, kemi instat, kemi të gjitha këto për na e dhënë këtë. Nuk kemi nevojë qeverisë, qytetarët i shkojmë me kërkesë, para. A do na japësh një lek për të përballuar këtë krizën? A do të ndihmosh për të përballuar krizën? Dhe si ndihmohet populli? Me para. Këtë i kërkuan qeverisë. Çfarë bëri? Po ka çu nana me lagojën, tha. I fut një bord këtej, një bord këtej. Për ushqimet? Për ushqimet, një këtej për naftën, një për ushqimet, çfarë bëjmë? Vazhdojmë aty ku ishim. Vetëm se tani e kemi me bord. Pra tani quhet që e kemi me bord. Duke vendosur në bord, s'është brisi dhe ata që janë vetë. Që edhe vetë ju thamë. A nuk ju tha këtyre të kurim lodhi të gjithë ta që ju tha tani do lani mëkatet? Po. Ani kush janë mëkatet? Se brisi shumë mirë thot, po, domethënë se doja të ndryhyja edhe atko. Thrite në bankën e dëshmitarit të zotrin. Edhe bëj pyetje të thjeshtë. Por çfarë mëkatesh di ti, zoti kryeministër, që kanë këta njerëzit që po i lajnë tani? Pra kjo është shumë e thjeshtë kjo. Domethënë ai na tregoi mëkatet. Po, por atë që ke të pasur. Ai ka deklaruar, kemi këtu. Por që të kthehemi tek po, patjetër, tek thelbi. Te thelbi. Pra ideja ishte si do të kontribuonte qeveria? Jo, qeveria nuk ndërhyri fare. Absolutisht jo. Ndërkohë që hapësirat për të ndërhyrë, për ta kuptuar dhe publiku janë, ti përsërisim edhe një herë se do të lodhemi. Shiko. Hapësirat për të ndërhyrë qeveria dhe për të mbrojtur, sidomos, po flas shtresat të cilat që më harroj. Më dëgjoj, sepse ne ngatrojmë. Pse ngatrojmë? Ne sot po na vjen ekonomia. Po.
Ndima që do t'ju çojmë njerëzve të familje të varfra, familje në nevojë. Kjo është pjesë sociale. Jo, po s'po flas për këtë. Po flas çmimin, a ka hapësirë për ta ulur? Patjetër. E pra këtë të kuptoj publiku. A, bravo. Ku? Pra. Ku e ka? Në momentin që i arritur çmimet, taksat janë arritur shumë. Po. Sepse taksat ju e dini që janë progresive ndaj çmimit. Do të fitoj çmimin patjetër. Pra, është 20% e çmimit tot. E po, shkon 200 lekë. Shkon çmimi 200, nga 100 shkon 200, dy fishohet ai 20%. Nuk është 20 lekë, është 40 lekë. Kjo ka ndodhur këtu. Qeveria shqiptare ka dalë gati 300 milion dollar fitim në 3 muaj. Pret të dalë edhe akoma më shumë në prill, 6.2% inflacion. Ja se kam kronikën. Do të do, kur të dalin të dhënë Ministrisë Financave, do t'i them, do t'i nxjerrim edhe sa ka dalë me fitim në prill. Pra gjatë disa periudhe ka dalë me fitim qeveria. Çfarë themi ne? Nuk është e ndeshme të dalësh me fitim në kohë krize, se gjynaf njerëzit po paguajnë lek. Pra njerëzit po e paguajnë me lek. Krizën. Mas edhe dy fish rritin në çmim, më shumë taksës, po patjetër. Më shumë, dhe ti atëherë çfarë duhet të bësh? Nuk është e ndeshme. Kriza, jo vetëm që s'duhet fituar, po hajde të ndajmë humbjen. Dhe çfarë do të thotë kjo? Të gjithë shtesën që ti ke marrë në taksa, kthehu mbrapsht njerëzve. Dhe si u kthe mbrapsht? Duke ulur marzhin e taksës. Atëherë 20% i 100 lekësh është i barabartë me 15% i 150 lekësh. Po. Vajti 150 lekë çmimi, bëj 15% taksën, që ti të marrësh 20 lekë. Por ato lekë që mos të rëndojnë vetëm mbi qytetarin. Pra leju të paktën rritjen e çmimit, mos ju rritet i taksën si. Dy fish. Rritjen e dy fish. Dhe kjo është logjika që i kërkuan kryeministit. Jo, më thotë ai. Prisim më fal, cila ishte mënyra tjetër se po kërkojnë ndërhyrjen që të kalojë ke Violdi, po. Pastaj ose ne lash shumë e thjesht, do të thotë që ti jemi çik më pak teknike dhe më të kuptueshëm. Ideja është e tillë. Qeveria vit për vit bën një buxhet si familja. Po. Dhe thotë që unë të paguaj të gjitha detyrimet që kam, rroga, pensione, koncensione, pipipi, më duhen 10 lekë. Dhe unë këto 10 lekëshin e garantoj nga të ardhurat që krijohet nga borxhi që marr. Ky zotëri a borxhin për 2021 e 22-shin e mori që në 2021-shin 100%. Po. Që do të thotë buxhetin e ka të mbuluar. Në këtë moment kur ky dakord nuk do të preki taksa, se nuk do të preki politikën fiskale. Po. Ja kemi kërkuar, nuk e bën. Por në këtë moment që ti del 30 miliard lek, 300 milion dollar në 3 muaj, plus po. Asaj që ti ke programuar se të duhet, po. Se nuk të duhet. Patjetër. Nuk të duhet ky 300 milion që ti të mbijetosh të vazhdosh në normalitet të investime me të tash. Këto 300 milionin ti ktheje. Do të thon, mos i jep ti pensionistit 3000 lek, më 1000 lek të vjetra në ditë. Mos i jep ti, dhe këta pensionistë me pensionet e ulta, një pensionist tjetër mos i bëj indeksim ti 2%. Inflacioni ku inflacioni 6.2% vetëm i prillit, ëh, që është nuk e di se sa më i lartë se i prillit kaluar. Mos ga, opano, mos gaboj 6 miliard ishte paketa se dua ti mesazh. 6 miliard. Që ishte 6 miliard. Që do të thotë, 6 miliard dha ndim ky zotria, ka dalë me plus 30 miliard. Her 5. O, Bris, her 5, të më lulin. Po, Bris, logjika është e thjeshtë, pra, logjika është e thjeshtë. Qeveria ka mbledhur dhe ka mbledhur, okay? Edhe nëpërmjet taksave. Më shumë se ç'kishte planifikuar. Ndërkohë që kjo rezulton kur e sheh në ato treguesit makroekonomik në një lexim të thatë, thua, "Oh, është shëndetshme ekonomia, shikoj, është rritur konsumi, është rritur në fakt kjo ardhmë nga rritja e çmimit." Por, pikërisht. Por në të njëjtën kohë nuk është reflektuar as në rritje pagash, as në rritje pensionesh dhe as vlera e rritjes së ndihmës ekonomike për të ndihmuar familjet nevojë kur po bëja kryqëzimin e të dhënave ishte e llatshme. Të ta vazhdoj pak logjikën. Po, se kam me Violdin, të vizë Violdi pak në debat. Po, patjetër. Patjetër. Nuk është problemi të ndihmojmë shtresën e varfër. Vetëm. Pra nuk është, ai është problem social. Ëh. Shtresa e varfër zë 20% të gjithë vëllimit ekonomik që bëjmë ne. Pavarësisht se shumë e madhe në numër. E po mbi atë bien edhe inflacioni, ëh, se 6.2% kemi mesatar. Po të marrësh ushqimet e tjera që mbi ata bie. Pjesa sociale nuk diskutoj. Pra ti duhet të sigurosh mjetesën e njëri tjetrit. Ne po marrim shpirtin aty, duhet ta themi këtë. Ti vëmë emër. Tani ecim pak më tej. Ekonomia. Si ndihmohet ekonomia? Nuk e ndihmon dot shtresa e varfër. Ne kemi hallin tani, nuk kemi thjesht hallin e ndihmës së pjesës së varfër të shqiptarëve. Jo, më kemi hallin e ekonomisë së shqiptarëve. Ekonomia më gjithë. Sepse po shkojmë në stagflacion. Po. Do kemi rast sa shpjegojmë në një herë tjetër çfarë është. Po është një gjë shumë e keqe. Stagflacioni është para recesion. Të gjitha të kishin bash. Krizë. Sepse rritja e çmimit nuk ka kthim mbrapsht, ja themi thjesht. Jo, po edhe nuk po rriten pagat. Nuk është problem se po rriten pagat. Po rriten çmimin, nuk po rriten pagat. Tim, po nuk po rriten pagat. Tani, shiko çan do. Do preki konsumin ose Nila, do preki atë. Po pra po. E ka preku gjatë, se ke pasur një ulje drastike të ekonomisë. Dhe shiko çan do tani. Ne mund ta ndihmojmë duke ndihmuar shtresën e mesme,
shtresa e mesme është motori i ekonomisë. Po, patjetër. Ajo ka 15 marë konsume të gjitha këto. Dhe si ndihmohet shtresa e mesme? Nuk ndihmohet shtresa e mesme. Shtresa e mesme jemi unë, ti, Fjoldi, të gjithë ne. Jemi shtresa e mesme, që nuk quhemi as të papunë, nuk jemi as të varfër, nuk jemi as me ndihmë ekonomike, as me aftësi të kufizuar, me asgjë. Ne jemi ata që jemi motori i ekonomisë. Si na ndihmon neve? Paketa s'mund na japi. Po sigurisht. Por na jep taksën. Po. Pra, ul taksën, duke ulur taksën, ti më ndihmon mua. Bëç për çfarë më ndihmon? Që të mbaj konsumin gjallë. Sepse çka ndodhur? Shiko, vërtet është rritur vlera e mallrave të qarkulluar, por është ulur sasia. E dini? Patjetër. Pra ka rënë sasia. Patjetër, patjetër. Nafta sot është ka rënë konsumi sigurisht. Pra litrat e naftës, si litra, pa arsye se vlera është më e madhe se sa çka qen përpara, po dashur. Është më ulët. Litrat janë më pak. Kjo çfarë shon? Fabrikat dhe prodhimi shqiptar është i bazuar, le të themi, koston e vet, kostot e veta fikse i ka të bazuar mbi sasinë e prodhimit. Patjetër. Në moment që i bie sasia e prodhimit, ai nuk ka dot kostot fikse. Çfarë do bëj dojë që punëtor nga puna? Kjo çfarë do të thotë? Kjo do të sjellë rënje akoma më të madhe. Rënja e konsumit do të sjellë rënje akoma më të madhe prodhimit, që do të sjellë akoma më shumë papunë dhe futemi në spiralën e depresionit. Dhe kjo faza e parë që stagflacion. Kjo kur fillon Chelsea. Po, bris. Lam dhe Vjoldin pa. Se dua dhe Vjoldin, po, më thuaj. Shumë ndjes, po unë dhe pa në këtë punë bëjmë. Ska gjë, ska gjë, ju ekspertët se niveli të lartë. Po, sot, shpjegoja në një shkrim shumë të shkurtër. E lexova, po, e kishin marrë shumë nga portalet, me thënë drejtën. Ideja është e tillë. Ty janë bazat në qofë se ne kemi biznese reale, to biznese që nuk ankohen. Konsum, forës punëtore. Konsumin e shojmë që po bie dita ditës. Mos harrojmë në Shqipëri, jemi në mungesë të forcës punëtore, që dhe ajo që ngelet për shkak të kërkesë ofertës, ndodh që një punë që ti deri dje paguaje me 30.000 lekë, 40.000 lekë, 50.000 lekë të reja, sot po kërkohen 70, 80, 90. Pra, në këtë moment ti si biznes, që të bie konsumi, dhe më thënë ajo shqitja të produktit tënë, dhe të rriten kostot, se dhe forca punës është ndër kostot kërësore që kanë bizneset shqiptare. Si ka mundësi që askush nuk fletë? Si ka mundësi që biznesi nuk... Nga vetë kompanit. Po. Si ka mundësi? Sindikatat nuk i presë më fare unë, jo, sindikatat ne kemi avantazh konkurues, ne i ftojmë investitorët se s'kemi sindikata, jo, ne bëjmë sindikatat. Shqiptare është kriminalizuar, sepse nuk ka se si 3-4 kokra marrin çdo lloj gjëje. Tanë tani ku dion, aeroport, një aeroport, dy kalova andej ku dion nga Sheratoni Pashku, nuk e dish po bëj aty vetëm hotele, pallate, kishte vetëm çdo gjë që karakatin dhe kishte vetëm një hyrje për kazino. Do të thotë që karakatin. Kjo është ekonomia shqiptare. Kjo është modeli. Si një biznesmen që merr kaq shumë apo këta që marrin kaq shumë dhe kanë likuiditet të tillë që të investojnë në të gjitha anët. Kur sektori bankar nuk po thotë që kam një boom kreditdhënia. Jo, janë rritur depozitat, që kjo nuk është sinjal i mirë për ekonominë. Thjesht shqiptarët nuk kanë frikë të investojnë, po i stokojnë. Edhe ato ishin ulur që kishin bërë. Edhe ato ishin ulur që tregon që njerëzit po konsumojnë çka kanë Brizi, një moment, vetëm një moment të ndërpres, sepse ministri Ahmetaj sot në parlament dhe po ja kaloi pak Vjoldit, është lidhet me këtë që diskutuat ju tani, edhe Pano edhe Brizi. Ministri Ahmetaj i konsideroi absurde deklaratat e opozitës se shteti bën biznes me të ardhurat shtesë në buxhet nga rritja momentale e çmimeve, pasi sipas tij nuk ka efekt pozitiv sepse inflacioni godet konsumin. Dhe ja çfarë ka thënë. Të ardhurat shtesë janë shpërndarë përmes subvencionit sektorit energjetik në masën 200 milion dollar dhe përmes paketës sociale. Dhe do të vijojmë të shpërndajmë. Asnjë qytetar apo biznes nuk paguan asnjë lek më tepër për çmimin e rritur të energjisë. Spanja dhe Portugalia kanë kërkuar të dalin nga rregullat bazë të Unionit të Energjisë. Ne kemi marrë përsipër të paguajmë çdo lek të rritjes së çmimit, statistika tregon se kemi ndërhyrë drejt për drejt aty ku çmimet janë rritur tek shporta. Kjo është absurde, nuk është e vërtetë, sepse në të vërtetë shqiptarët po i paguajnë dy herë çmimin e energjisë elektrike, po e paguajnë nga taksat që vazhdojnë të qëndrojnë të larta me rritjen e çmimit, atë që tha edhe Pano dhe Brisilda pak më parë. Pra, rritja e çmimit, taksat ai nuk është së kënaqur me siç ka qenë në 2019-ën, mbi të cilin ka bërë projekt buxhetin ose 2020-ën ka bërë projekt buxhetin në 2022-shit. Ai mbajti taksat e larta me justifikimin që po paguan energjinë elektrike. Ndërkohë, një pjesë të çmimit të energjisë elektrike ka shkarkuar te biznesi i madh, që
vetëm po të jesh analfabet, mos ta kuptosh që biznesi nuk mund ta mbajë në kurrizin e tij. Këtë çmim të rritur të energjisë elektrike diku do ta shkarkojë dhe ku i bie te produkti final, që në mënyrë indirekte shkon te konsumatori. Pra konsumatori e paguan te produktet e shportës energjinë elektrike, e paguan te taksa, pra te nafta dhe të gjitha produktet e tjera. Dhe nga ana tjetër tashmë del edhe diçka tjetër që kryeministri thotë, për çdo që paguon, që konsumon mbi 700 kW, do të ketë rritje të energjisë elektrike, dhe ai thotë janë 5%, po në të vërtetë janë mbi 40%. Sepse janë të gjitha bizneset që karakterizojnë Shqipërinë, ne karakterizojnë për biznese familjare, bare, lokale, restorante, furra buke, gjelateri akullore, gjitha, të cilat, pasticeri, të cilat e te i kalojnë këtë lloj sasie të konsumit. Dhe do të thotë që këta do fillojnë të ngrënë çmimi, sepse do rritet çmimi i energjisë edhe atyre. Pra ne kemi hyrë tashmë në një lloj spirale të vështirë që po ikim drejt atij depresioni ekonomik tashmë kemi arritur, po po shkojmë në depresion social që do jetë kaq shumë e vështirë që ta rimarrim veten, saqë dhe sigur këtë i rihedhim mbrapa, gjitha këto lekë që ka marrë nga taksat, nga rritja e çmimeve, nuk do jetë më mjaftueshme, do duhen edhe 5 herë taksat ose vlera nominale këtyre që ka marrë që ti hedhi brenda. Ajo që mua më shqetëson nga ana tjetër është që kryeministri në momentin e parë tha që tregu rregullohet vetë. Bizneset, ne nuk mund të hyjmë, nuk jemi në diktaturë që ti themi biznesi da vendosësh kaq çmimin, por ama ka diçka. Vendosi këta borde, po bordet nuk e reflektojnë çmimin kur ai ulet në bursë. Nëse në bursë, dhe është absurde që një bord vendos një çmim të një produkti që lëviz më shumë se 20 herë në bursë, e vendos fiks për 5 ditë. Po, e vërtetë është. Ndërkohë që bursa në këto 5 ditë ka pasur ulje drastike, mund të ketë pasur edhe rritje që mund ta justifikojë. Pra nuk ka elasticitet fare. Absolutisht nuk ka elasticitet. Dhe nga ana tjetër pasaj, kemi një, ata e quajnë paketë rezistence, po që e kemi thënë që është vetëm thjesht afrimi i asaj që ai ka planifikuar për 2022-shin në projekt buxhetin. Dhe thotë unë po i ndihmoj. Po i ndihmoj sepse të gjitha këto unë po paguaj energjinë elektrike. Ndërkohë në tetor të vitit kaluar dhe bashkë kemi qenë në studio, që kemi kritikuar shpallën e situatës emergjencës së energjisë elektrike. Sepse ky zotria në moment që shpall një vit më parë situatën e emergjencës elektrike, nuk i ka planifikuar sa të shkonte çmimi i naftës, që thoshte okay, atëre po përdor këto taksat. Do thotë që ai e kishte marrë, e kishte stakuar me veten e tij që unë do shkoj në parlament, do marr sa lekë të dua dhe mos të gaboj kemi arritur në 600 milion euro ndihma që shteti i ka dhënë energjisë elektrike dhe askush nuk mund të bëjë, sepse deri në fund të prillit ai e kishte të justifikuar që jemi në krizë në emergjencë të energjisë elektrike. Por mirë, këto taksat pasaj që ti po merr, ti kishe planifikuar tashmë që do ndërhyje për të rimbursuar energjinë. Këto taksat e tjera ku po shkojnë? Ku është transparenca që po bëhet? Dhe problemi është se nëse ne do të shohim dhe për blerjen e energjisë elektrike, dy javët e para të muajit mars nuk është blerë asnjë kilovat i energjisë elektrike. Ndërkohë SHES-i është dhënë në muajin mars mos të gaboj 200 milion euro për të blerë energjinë elektrike. Atëre ku ka shkuar? Kur ti dy javë vetëm thjesht sakrifikove gjithë rezervat që kishe, doli kuksi, dolën gjitha gërmadhat aty qyteti dhe nga ana tjetër thua që un po jap për të blerë kur nuk rezulton asnjë kilovat i blerë. Ku kanë shkuar? Pra ne kemi një abuzim, është si ai tymnaja që ujku përfiton sa më shumë të ketë në ujë, mjegulla e tij ai përfiton sepse ka pret në ti. Dhe në këtë rast pret është ekonomia, po, që kemi pasur rënje drastike dhe emigrimi nga ana tjetër. Në një demagogji shumë të fortë arrin jo vetëm kryeministri, por gjithë qeveria të kamuflojë publikun. Do të citoj diçka? Po, patjetër, patjetër, më thuaj. Çfarë do? Nëse Arben Ahmetaj ka thënë atë? Po, e ka thënë. Se e citoj. Po, po, dhe zoti Pasilja po. Thot në parlament, ky zotria i quhet Ardian Çela, unë ta kam dërguar po. Edhe ty nuk e di nëse të lutem mund ta shohësh. Po. Në një televizion tjetër në datën mos gaboj, jo mos gaboj, është 27 aprill ka deklaruar, krizën e kemi përballuar me të ardhurat tona. Ai u shpreh se OSHE-ja ka marrë borxh me garanci sovrane 8 miliardë që i famshëm që u dha ti zotrisë 10 orë. Bosh me garanci sovrane për të përballuar situatën e 4 muajve të fundit të vitit kaluar. Pra, me sa dim ne, pa. Me letra, buxheti i shtetit ka vetëm 8 miliard garanci sovrane për OSHE. To 200 milion dollarët e Arben Ahmetaj, se nuk e di mos i ka çuar te inceneratorët ai thë. Buxheti i shtetit nuk di gjë tjetër unë, kupton? Shikoj gjithë. Ne vetë atë që ja thot, lajmi është. Kreu i OSHE-s, krizën e kemi përballuar me të ardhurat tona. Tani unë nuk tani, e di. Tani kush kon 200 çja? Do të thënë ne nuk ora ne nuk jemi të varfër, jemi të vjedhur i bie. E kam thënë unë. Po, nuk ka lësh garanci sovrane, njësoj siç bëri ky që i dha bizneseve gjatë garanci sovrane, që ky do merrte kredi dhe nëse paguhet kredi, atëherë merr paratë e shtetit. Deri më sot
Zdim që tjetër e të këtë dënë e dirama për përra, garancia sovrane e ra, nuk funksionin asë një moment për biznesët private, ishe kotë. Ta që ka dhe dhe atë qëllës kë, tonë të se ta bëjnë, sonë i lejtë, që për ta janë një merë madhët. Qarë qartë, ne po kuptojmë, shiko këtë që këtu problemi i rishpërndarjes, i shëndetit ekonomis nga qarkullimi paras në mënyrë funksionale, pra që të vjetë në prodhim, të prodhoj konsum, të kryoj njërës gjithë një më në mirë qënje, këj mekanizm është fikur. Kjo është evidente se këtë po themi. Ka finalizuar, ose një latë lutëm, për se jeni gjithë në studio atje, më falë, një familje, dy njërës punojnë në shtetë, ose punojnë në privatë. Një familje me dy veta, marin, po tem, 1 milion letë të vjetra. Kur fatura dritave të vjenë 100.000 lekë, kur ujë të vjenë 30.000 lekë, kur ke për të paguar, ku di unë, libra kalamaj, shkollë, aja del do të jeton? Jo, i kemi bërë logaritë, i kemi bërë brisi është e kotë, është diskutimi kotë që është një ushtrim që bëjnë gjithë në shpi, nuk ka nevoj. Këtë e din të gjithë, është ushtrim që e bëjnë të tërë dhe është, kjo është diskutim, nuk hypo ndot në një taksi, nuk hypo ndot në një dyqan. Bashkia, në 30 bashkia e Tiranës, kështë tratuar gati 2 milion metra katror ndërtim. Ja, prit, Bris, prit. Prit, Bris, vetëm një sekundë, po përna? Shiko, jo, për të hapë, për të... Më thuaj. Pak për teja të gjithot Brisi, paga besatare sot është 57.200 lek, në më zgaboj, 57.210 lek, paga neto besatare është dikut e 50.500, një familje me 4 persona që kanë të dy prindit marrën pagën mesatare zyrtare të Republikës Shqipërisë, sot jetojnë zyrtarisht në varfëri, si pas parametrave të bankës botërore. Të bankës botërore. Qa do të? Do të të që në qoftë se ne kemi sot me inflacionin indeksuar, 6.5 dolar në ditë, nuk është 5.5 dolar në jetesën. Po, është 6.5. 6.5 dolar në jetesën, dhe ka 4 individ frym që do duhet të marrin, do duhet të ushqehen për gjithë muajt, të gjitha bashk, pra 4 individ me 6.5 dolar, 6.5 dolar që i vete diku të kreth 200 dolar, 210 dolar në muaj, të 4 individ do duhet diku të kreth 820 dolar, me kursin e ditës shkon diku të kreth 100.000 lek, imaginot këndë në një shpime qira që nuk e përbalojnë do të. Pra, me pagë mesatare, se nuk kemi duke folur për pagën minimale. Pagë mesatare, sot është në varësi, në me thënë referuar të dhënë e bankës botërore, është varëfëri. Oke. Pra, me pak mesatari i varfëri. Në fakt, qytetarët ne kemi pyetur një moment, pano. Në qytetarët i kemi pyetur syri televizion, e ndjekë vetëm pak, sepse ka ishën shumë interesant ajo që ka ndodhur edhe në përjetë sociale me ca çmime, frutash dhe perimesh, që sinqerisht nuk pasqyron decimal akcize. Njëshin. Pa. E ndjekëm. Ska vujgjibreshe, nuk ka. Mal ka shumë, po nuk ka vujgjibreshe. Katastrofe madhe. Fukarallaku majtë, qmimet majtë, rogat poshtë, me atë pension zblenë do t'i lasit. Jo t'futen tregë, jo po pasaj halde dhe problemet e tjera. Qmimet janë ne si përbalojmë do të pensionisë jemi. Më pak dhe blimë se s'na delë. Por rritër e qmimet në mojmë kamë, s'kejmë nuk i blimë do të asë një. Por që ose do blimë në 2 kile, do blimë gjusë kile. E shumë e vështirë për të përbalu. Ngejre të zëme është një qmim normal, sot është 30% më lartë. Që është keni blenë shërshime, sa ishte? 5.000. Janë skandal, që nga vajë, gjitha janë në gjitha tjë për ditë nga janë. Se të ndërpreva, pano, dhe me thënë është... Për të kaluar të ka e tjetra, kjo 20 miliard, që isoria 20 miliard, që janë këshu, janë si ato numrat e prestigjatorve. Më këtonë, pra, ideja është që unë po bëjë si kur po i japë këtu, por në fakt po i japë thjesht, po them që do t'i japë këtu, sepse në fakt, para, kesh, as njëherë, e as 8 miliard që i vjetëshëm, i cili takon të të vjetëshmëns. Nuk të takon të vjetëshmëns. Kur qeveria merë taksa, merë para kesh. Kur qeveria merë borgj, merë para kesh. Pa tjetër. Pra, ideja është menagjimi, administrimi paras kesh, që është dhe halë problemi që kemi nësot. Ne nuk kemi probleme me elekve në letra, kemi probleme në keshit zyrtarës, pra në ashritu shumë qmimi. Të duhet që t'i apim paga më të larta, ose t'i ullim taksat, qytetarëve, që të përbalojnë qmimin. Këtu delë kjo si Houdini dhe thotë shikohë, se unë kam 8 miliard, kam garanci sovranë atë, 20 miliard. Se, pano, kush është stable me ka... Kush Diego... Ideja është kjo, me t'i gjo. Cila kam delë është Diego? Se umësuam, Dani, këti duhem para për ato projekte që ka, ka ca projekte në mëndje kjo? Po. Do bëj, kujdu në se qa thotë, se qa nga tronë, do me thonë do bëj avion, aeroport, kujdu në do hedhit satelit, i duhem lek tim. Ka dhe po, no, keshin kjo e mbam për qefin e vetë, për halet e veta. Neve në ashet ato letrat. Ne të tjerëve, për halët tona, na e pletrat, na e bordi, na e pletrat. A të rrë e pletrat? Ne, për vetën e veta, e mban lekat.
Okay. Ban keshë. Dhe kjo është halli, domethënë mos prisin që ai t'i japë. Ai nuk e nxjerr legun, ai legun e nxjerr vetëm ku është pagesa për koncesione, ku janë pagesat e tenderave, ku janë fatura që i vijnë atij, që e dim shumë mirë se si kanë. Shembulli, shembulli më i mirë është dhënia me koncesionin e portit të Vlorës. Në një moment që ti je në pikën e krizës, ti aprovon koncesionin e një porti apo një privati, që ky privati vet nuk e ka akoma të garantuar investimin ose studimin që të fizibilitetit që mund të ketë bërë. Kështu që në moment që qeveria është e papërgjeshme vazhdon të reflektojë tek koncesione sot tek PPP-t, madje ka qenë ndihmon pak Mandi Melandi në raportin i Bankës Botërore për rifinancimin e borxhit, sepse ka një problem shumë të madh. Shqipëria mund vlerësohet edhe B+ e kështu me radhë. Por eurobondi në cilën është hedhur Shqipëria në një kohë krize, niveli i lartë i borxhit madje sipas vlerësimit që u bë, jemi pas malit të zi vendi i dytë me nivele më të lartë borxhit me një ekspozim të frikshëm, aq më tepër që rifinancimi i borxhit bëhet gjithnjë më shtrenjtë dhe i pamundur, ja çfarë thot Banka Botërore edhe për rifinancimin e borxhit dhe për vlerësimin e rritjes ekonomike. Edhe pse rritja në vitin 2021 ishte me bazë të gjerë, borxhi publik gjithsesi mbetet i lartë sipas Bankës Botërore. Megjithatë, pavarësisht rimëkëmbjes së fortë pas pandemisë, Shqipëria është prekur së fundmi nga zhvillimet në arenën ndërkombëtare dhe po përballet me sfida të reja, të cilat kërcënojnë perspektivën e rritjes ekonomike dhe uljen e varfërisë. Pasiguritë në lidhje me luftën në Ukrainë po ndikojnë stabilitetin e çmimeve dhe rritjen ekonomike, ritmi së cilës pritet të ngadalësohet në 3.2% për vitin aktual. Por në rast se kushtet e financimit në tregun ndërkombëtar do të jenë edhe më të shtrënguara, mund shfaqen rreziqe që lidhen me rifinancimin e borxhit. Qëndrueshmëria e borxhit mund të kthehet në një shqetësim, nëse hapësira kufizuar fiskale do të ezaurohet nga politikat e ndërmarra, si kundër përgjigjen dhe çmimeve më të larta të energjisë dhe ushqimeve, dhe në kushtet rritjes së kostove të rifinancimit. Pritim. Edhe Bergje ka rishikuar rritjen ekonomike dhe Gent Seiko, guvernatori i Bankës së Shqipërisë, e pranoi rishikimin e rritjes ekonomike. Çështja është çfarë do të thotë për publikun? Ky shqetësimi i borxhit arritur në këtë pikë. Jo, pritje e rritjes ekonomike. Kur inflacioni, kur 3.2% rritje ekonomike brut, domethënë neto, quhet kur inflacioni është zero. Po. Ose kur deri në 1.5. 6.2% për fillim. Mesatarisht që do të jetë. Po mesatarisht do shkoj. Nuk bie ai deri në mesin e 2023-shit nuk bie. Ekonomia shqiptare ka humbur 1.8%. Se këtë duhet kuptojmë ne. Po, pra, po. Pra, 3.2% është norma, është nominativi i rritjes së vlerës së GDP-s. Pra, sot GDP-ja është diku tek 1.680 trilion lekë. Mos gaboj. Diçka e tillë do të jetë në 2021. Nominativi i rritjes është 3.2% që bie diku tek rreth, në mos gaboj, diku tek rreth 45 4.5 miliardë lekë. A 45 miliardë lekë, më falni. Ky është nominativi i rritjes së ekonomisë. Ndërkohë, që kur rrëfim inflacioni është me 5%, ty të ushtulur ekonomia reale. Patjetër. Pra ti janë rritur shifrat, janë rritur. Por ekonomia reale, pra domatet ti janë ulur, sasia e domateve. E letrave, lekët mund të jetë rritur në shifra. Po. Por sasia e domateve që ti blen me këto lekë, është ulur. Tani ekonomia reale është sa domate blej unë me rrogën time. Sa mish blej unë me rrogën time, sa vez blej unë me rrogën time. E vërtet ishte ai çmimi i qershive që doli dhe në portale. 30.000 lekë, 24.000 lekë pa shumë sot. Do me thënë një pensionist jeton për të bler... Greke, ishte qershive. E importuar, ishte diku të 800 lekë. Do me thënë një pensionist mërë pension për 3 kile qershive. Unë zjada i dhash 500 lekë që në mora i kokër. I dhash 500 lekë që mora i kokë, i dhash ta, provoj bla, jo, i dhash se ditë e provoj bla, apo jo. Nuk e të çmime. Vjoldi, çfarë do të thotë edhe kjo? Do të thonë ne po qeshim, po shiko. Ka një informacion që edhe guvernatori i Bankës së Shqipërisë deklaroi deri në mesin e vitit 2023 nuk pritet rënje inflacionit. Parashikimet janë gjithnjë më të zymta. Po të kemi parasysh dhe konjunkturën e tregjeve ndërkombëtare, se nuk është bota në një situatë dhe Shqipëria ngeci etj etj. Shqiptarët po e ndjejnë për ditë. Varfëria është lërkëm kryq, domethënë thash, ky inflacioni, i cili më shumë është ndjerë tek matrat ushqimore dhe tek transporti, godet pikërisht ata që janë edhe më të varfër. Po godet të gjithë njëkohshëm. Brisim me të drejtë sot në shënimin e saj thoshte mund të jetë një pjesë e kompanive që nuk flasin sepse janë lidhura me tenderat, me PPP-t dhe kanë para, por ka shumë kompani të tjera e cilat jetojnë me prodhimin e tjerë. Ku po shkojmë? Ovjoli, kush është rreziku i kësaj situate dhe vijimit të demagogjisë në këto kushte? Ta kuptoj dhe publiku i thjeshtë. Ku po shkojmë? Atëherë, ne po shkojmë drejt një humnere ekonomike dhe kemi minimalisht 3 vitet e fundit që jemi vetëm në rënje ekonomike. Pavarësisht se themi që e agravoi lufta, e agravoi pandemia, por ne nuk kemi pasur asnjëherë politika dhe strategji kombëtare me qëllim që të motivojmë ekonominë e brendshme. Jemi një vend që varemi totalisht nga importi, jemi një vend që varemi totalisht nga tregjet e huaja. Çdo lëvizje, çdo ndikim që kanë ato
tregje, ne e perceptojmë 10 fish më shumë në Shqipëri. Në momentin që kemi një shtet që nuk është as pak social, një shtet që nuk ka të paktën dashamirësinë të bëj sikur intereson ekonomia kombëtare, atëherë jemi të detyruar të shkojmë në një varfëri ekstreme. Banka Botërore në statistikat e fundit tha që përqindja e të varfërve ka po shkon drejt 40% të popullsisë. Pra 40% e popullsisë kombëtare që është në varfëri të thellë ekonomike. Sa ta llogaritë të varfërve dhe ato me të ardhur mesatare? Sa po bën? Me këtë inflacion kemi kursyer jashtë. Inflacioni që është më i lartë që në vitin 2001. Ka 20 vjet inflacioni sipas Institutit të Statistikave që është 6.2, po në të vërtetë inflacioni real e tejkalon këtë shifër. Sepse fuqia blerëse ne shikojmë sot. Sa fuqi blerëse kemi ne tek njerëzit? Pa. Nëse një njeri me atë 5000 lekësh mund të blinte një sasi të caktuar produktesh, sot i duhen 3 fishi që të marrë të njëjtën produkte. Rastësisht më ndodhi në një dyqan, vetëm litri në vaj. Ai ka marrë një kokë qershi, blinte gjysmë kile qershie. Tani vlen një kokë qershi. Po të paktë ai ka pas mundësi ta marrë, ka njerëz që asnjë kokër nuk asherë nuk janë ndjej. 500 lekë. Ruajë kokë qershie. Kjo ne qeshim sepse është vërtet, po është një situatë tragjikomike kjo. Qeshim se nuk shajnë dot. Po mjë, po mirë, kam tre ekspertë ekonomie të shkëlqyer. Pa asnjë lloj diskutimi me jetë akademike kështu me radhë. Ju lutem më shpjegoni, më vendosni pak, ju lutem kronikën numër 5, nuk po e anonçoj çfarë është. Ma shpjegoni thjesht ta kuptoj edhe publiku, sepse ndoshta jeni ju që nuk kuptoni, por ndërkohë ekonomia është duke lëvizuar. Kronikën numër 5, ju lutem. Banka e Shqipërisë në raportin e stabilitetit financiar për 6 mujorin e 2 të vitit të kaluar, nënvizon se çmimet e banesave të shitura kanë qenë 8.4% më të shtrenjta se gjysma e parë vitit dhe 9% më të shtrenjta se viti 2020. Ndërkohë, kostot e ndërtimit janë rritur me 3%. Periudha e vrojtimit i referohet vetëm vitit 2021 dhe nuk merr në konsiderat ecurinë e tregut gjatë vitit aktual, kur është vënë re edhe një rritje e ndjeshme e kostove të ndërtimit, si rrjedhoi e shtrenjtimit të çmimeve të lëndëve të para. Sa i përket kryeqytetit, ndërkohë, indeksi Fisher që matet ecurinë e çmimeve ka rezultuar 8.5% më i lartë në gjysmën e dytë të vitit të kaluar, krahasuar me gjysmën e parë të vitit dhe 12.3% më i lartë se viti 2020. Presidenti, po filloj me ty me qenë se e nisë e kishe prekur sot edhe në status. Çmimet e apartamenteve unë shikoja dhe indekset e tjera të dhëna në vlerë, diku në një mesatare 1400 për Tiranën, tani ne lëvizim për ditë, shohim çmimet si janë, mes Tiranës kemi dhe me 4000, 5000 euro metër katror kështu me radhë. Tani që një ndërtues të ndërtoj kot kur nuk i shitet, nuk ekziston. Ju më thoni, Shqipëria është e varfër, Brisida të lutem atëherë si shpjegohet, shpjegoja publiku të thjesht, jeni ju të paaftë të kuptoni që ekonomia është në rritje, apo ne jemi të paaftë të shohim të lulëzim, apo ndërtuesit janë shmëndur? Atëherë do të them diçka. Po. Dhe këto nuk janë fjalët e mia, por dje pash një film dokumentar, The Inside Job, quaj, dhe fliste për krizën që ndodhi në 2008-ën. Po. Se si u spekulua, dhe atëherë çfarë ndodhi? Ju dha aksesi individëve të merrnin lehtësisht kredi nëpër banka. Për shkak të spekulimit se ishte çik më e koklavitur, po e thjesht shtoi shpejt me pjesën e parë. Pa. Ju dha aksesi njerëzve të merrnin kredi pafund për të bler shtëpi. Dhe në një moment saktuar, sepse nuk ishte kjo rritje ekonomike që flet Pano, po ishte thjesht një moment spekulativ, nuk arritën dot të paguanin më këtë shtëpi. Tani çfarë ndodhte ne? Këta tanët nuk kanë akses kaq lehtë për të marrë kredi. Në Shqipëri ka akses leku i pisët, Sonila. Dhe që do të thotë, vjen nga një aktivitet kriminal, qoftë drogë, prostitucion, kudion, evazion, korrupsion, çfarë të duash ti? Dhe në këtë moment, që ky treg dhe ky lek po hyn kaq thjesht në Shqipëri, gjëja e parë që do bëjnë ata është investimi në asete. Dhe ata shkojnë dhe e blejnë 4000 euro metrin katror në mes Tiranës. Se një familje normale nuk e blen dot 4000 euro. 4000 euro brisi bie një shtëpi 100 metër katror 400000 euro. Po. Mu në kokër Tiranës që e blen Paris si zonjë, kupton? Mes pluhurit, mes nuk po ju mësoj. Po, dhe më thonë që dhe me pamje të bllokuar, pra janë blerë me 4000 euro dhe përpara atyre është ndërtuar një pallat tjetër që ju prish krejtësisht pamjen, pra. Sepse është pikërisht ky lek. Në momentin se dhe ky lek është spekulativ në këtë moment. Ky është ai spekulimi i pamshëm që atyre ishte, andaj ishte ndryshe, se lozni disa koka që bënin spekulime,
kushtet tek ne s'ke mashtë trash. Bëjnë qunat lekët Londër e në për Evropë, vinë lekët në Shqipëri, dhe shqutë në beton, dhe mobilizohen në beton. Po pa tjetër me do bleja seta, pse ku do i mbaj në shtëpi? Ore, kam një pyetje. Po mirë, pse do bëj pyetjen? Unë e di përgjigjen tani, sigurisht, po do bëj pyetjen naive, siç ma bën edhe ai taksisti që marr ndonjëherë. Dhe thot, më dëgjoni me vëmendje të tre. Ore, mirë që vjen ky leku pisët. Okej, nuk e ndalem dot. Po pse shkon në ndërtim dhe nuk shkon në prodhim për shembull? Si mund të bëhet që ky lek i pisë të prodhojë ekonomitë paktën sepse po na prodhon vetëm beton? Dhe ka shumë gjas që të mbeten fantazma ato ndërtesa, do të thonë ashtu do mbetën ose Nila, ashtu do mbetën. Qyteti do bëjmë. Qyteti fantazmave. Fantazmi është madhe, dikush është se ka në plot ndoshta çifte të reja apo edhe ndonjëri që ka bërë ndonjë lek të vogël atë se ka hedhë një film ka i tender i dreshje morit. I doli shansi një herë në jetë, po. Po e ka bler atë shpinë si e ka bler, sepse kurioz jam unë sot nuk kam akses të shoh realisht në kontrata se sa deklarohen këto. Të nuk ditë ta them se nuk kam akses sot të këtë informacion, na e thot noterët apo do shohim në një moment të dytë kur ne kemi. Është e kuptueshme ajo Brisi. Ku ke mundësi deklaroj sa më lart të mundu. Sa më lart? Kur ke mundësi? Ai fakir i tenderit vogël që ka bler atë shtëpi, por dhe ata që me dijes realisht kanë marrë kredi dhe kanë bler në shtëpi jo në qendër, po ndoshta edhe te bregu lumit që ka vaj 2200 euro metër katër. Aq është. Në e pregu lumit flasim. Po po. Më vjen keq për ata, sepse realisht ato shtëpi pas 5 vjetësh, pas 10 vjetësh do mbasin vlerën. Do mbasin vlerën. Dua të them diçka tjetër. Po. Mos harroj një gjë. E kritikuam Sali Berishën kur erdhi në pushtet. Po. Sepse rritja ekonomike fiktive, të cilën ja thoshim që e ke vetëm në letra aso kohë, vjen nga sektori i ndërtimit. Sigurisht atëre pati edhe një problem tjetër që ishte shumë më aq, ishte kleringu. Po. Edhe sot është, është s'është. Po po, patjetër. Por çfarë ndodh? Në të gjitha vitet e qeverisë Rama, dy janë shtyllat kryesore që ndikojnë për rritjen ekonomike, sigurisht janë ato të tjera, por janë në përqindje shumë të vogël. Është sektori energjetik, pra shitja e energjisë që bëjmë ne, që prodhojmë e shesim, dhe ndërtimi. Pra, ne kemi 30 e kusur vite pluralizëm dhe ne mbajemi akoma me hidrocentralet e enverit, edhe me pastrimin e parave në ndërtim. Dhe betonin e çunave. Brisi më qëndro pa këtu. Pano? Me të mbjellë. Do të thënë, kjo para e pisë që është fakt, është fakt. Dhe po mobilizohet e gjitha, se tani historia e shkurtër, s'po shkoj ke i lartë, na ka mësuar se çfarë ka ndodhur në këto raste. Si ka mundësi është lihet kjo gjë? Do të thënë, kujt i shërben gjithë ky beton? Çe ku çon? Ku çon? Ku shpije kjo gjë? Po shiko, atëre forma ose më saktë ideali këtyre njerëzve që bëjnë këto para kush është? Që një ditë i ketë pasra që të bëjë ato që ka dëshirë për të bërë. Dhe investimit e betoni është periudhë tranzitore. Pra betoni është parkingu i parave. Pa. Pra ti nuk e nxjerr dot makinën sot, sepse kështu është i mohabet, do ta lësh në parking. Pa. Nuk i nxjerr dot parat sot, do t'i lësh në parking. Kush është parkingu i parave? Më i miri që njohim sot të paktën në Shqipëri. Pak i kontrolluari. Më pak i kontrolluari që ka më tepër akses, që është mbyllur një sy, që është lejuar dhe vetë është lejuar. Betoni. Është betoni. Të gjithë ata që kanë mundësi e investojnë në beton, me shpresën që nesër pas nesër do ta shesin atë, sepse praktikisht të gjithë nuk e kanë marrë për të mbajtur gjithkohon, ëh. Të gjithë do vinë momenti do i shesim këto. Dhe ky është momenti kur tu do të plasi ai bubble që në Amerikë plasin në momentin që njerëzit paguanin dot kostet, tu do të plasi bubble në momentin që do të vijë një ditë, sepse unë shpresoj shumë, besoj shumë që një ditë do vijë që në këtë vend të bekuar nga Perëndia mos fyhemi më para pistë. Pra s'dua të besoj që këtu gjithë jetën do të vijë vetëm para pistë. Do vi një ditë që do ndalojë, do ulet sasia ndoshta. Jo, jo, do vi një ditë që do vetëm beton? Do vi një ditë, shikoj. Si nuk u bën një fabrikë mos iluzion, mos krijoni iluzion. Mos krijoni. Ja duke spekuluar dhe unë po të bëj batut. Kush bën para pistë nuk di të bëj gjë tjetër. Po sigurisht, po sigurisht, nuk mund mbahet ekonomia në para e pistës. Po, dhe ideja është sepse para e pistës në duart më pak kualitative kur vjen puna për ide biznesi. Kosto në fund, kosto në fund e kemi po ne. Pikërisht, nuk diskutohet. Me shumë rrezik ky do kthehet në një bumerang shumë të fortë për ekonominë. Prit. Si të rregullt, jo thotëm ta. Po, është kriminalizimi, po, e vërtetë, e vërtetë. Kriminalizimi i biznesit të rregullt, më thënë, nëse dikush deri dje ishte i rregullt si biznesmen dhe nuk kishte magia do kishte bërë evazion. Maksimale. Okej, okej. Sot për të mbajtur biznesin në këmbë apo për të futur këtë biznesin qeveritar që flasim, sepse Big Four-ët apo 10-12 në Shqipëri futu dhe shikojnë atje, nga i marrin para dhe likuiditetet. Kanë aksesuar, kanë aksesuar para në pistët.
e thënë, e kam dëgjuar për herë të parë, dëgjuar, mbot që bëja një bisedë me një ekspert të FBI-t, atëherë ku bëmë një marrëveshje për tatimin 2016, dhe më thoshte Bris, në kangje të frikshme në çdo cep të botës është kur bëhet bashk paraja korrupsionit me paranë drogës dhe kur paraja pisët paraja kriminale. Se kriminalizon gjithë networkun. Dhe është ajo që do ndodhi me amnistin fiskale. Bris janë në fund tani dhe Vjodin, po Vjodin. Tani problemi është ky, se deri në moment ne nuk mund të themi që shteti nuk e kontrollon. Shteti ka mbyllur gjitha të dy sytë dhe vesh, sepse deri në moment që ne kemi kompani që me zero likuiditet arrin të ndërtojnë komplekse gigante, arrin të ndërtojnë shtëpi luksi, atëherë do të thotë që shteti jo nuk funksionon ose nuk do të funksionojë, se mjafton vetëm një hetim që të vendoset dhe do shohim se si do bie në mënyrë drastike dhe çmimi i banesave nga ana tjetër. Pra me koshiencë po shkoj drejt fiskut. Deri në momentin që ne nuk kemi tatimin e kapitalit, pra nuk kemi taksimin e kapitalit, atëherë do vazhdojmë të qëndrojmë kështu. Po tenton kryeministri deri të bëjë një lëvizje sikur kërkon ta stabilizojë me amnistin fiskale. Por, frika ime është se nuk do bëj gjë tjetër, verse sa do favorizoj konkurencën e pandershme, do legjitimoj dhe ata politikanë që kanë bërë pasuri në kurriz të parave të qytetarëve, dhe nga ana tjetër pastaj do legjitimoj disa para që nuk duhet të legjitimohen në këtë vend. Sepse nuk është vetëm droga, nuk është vetëm evazion, ne kemi para nga krime më të rënda se këto. Pavarësisht se krim më i rënd se marrja parash publike në një vend normal nuk ka, se është penale. Në vendin ton kjo falet dhe kjo mbyllet të dy sytë. Dhe nga ana tjetër kemi një shtet që kur ti i thua që shiko, sepse problemi kryesor për disa vite do të kthehet sektori imobiliar dhe është një shtet që nuk arrin ta kontrollojë, nuk do ta kontrollojë. Pjesa e fiskalizimit është totalisht jashtë këtij sektori, atëherë do thotë që ky sektor është i destinuar dhe për 3-4 vite të vazhdojë kështu të lulëzojë, por ama do kthehet në bumerangun kryesor të një humnere dhe më të fortë ekonomike. Dhe më të cilë, në fakt, vetëm për ironi, mbulimin ma vendosni pak të vajt ulë diell. Imagjino Shqipëria me gjithë të diell etj që importon dhe nga Maqedonia dhe që sot jemi me tollon. Nuk marrim dot më shumë se 6 litra, ka supermarkete që kanë 5 litra. Kjo tregon çfarë ekonomie kemi ndërtuar, se është absurde të varet Shqipëria nga Maqedonia, por po e mbyll me atë që ka deklaruar Agron Shehaj sot në Kuvend. Sipas tij, ai ka denoncuar faktin që dhënë Butrin kërkohet që të bëhet një tjetër fshat turistik dhe për këtë arsye është duke bërë gjithë afera e madhe. Por ai thotë, do të shkatrojnë parkun kombëtar për të ndërtuar resortin e tyre. Ky është një aktivitet i strukturuar ku shteti vjet në funksion të një qëllimi, për vetësimin e asetëve publike nga qeveritarët në pushtet apo klientët e tyre. Unë falenderoj Panun që kisha në studio, kënaqësi rikthehemi me këndin Xhof Mërkur. Vjoldi është kënaqësi, Brisi shumë faleminderit që ishe me ne. Qëndroni me edicionin qendror të lajmeve, rikthehet Shimpeka në orën 22:45 minuta live. Ne rishihemi të hënën deri atëherë, shikim këndshën sëri televizion.